Ka përfunduar rekonstruksioni i rrugës së Torovicës në Lezhë. Ky investim i qeverisë shqiptare përmes fondit shqiptar të zhvillimit i ka dhënë zgjidhje problematikës disa vjeçare të kësaj zone. Rruga është rehabilituar në të gjithë gjatësinë e saj për 19.3 kilometrash, që fillon në Boldre dhe përfundon tek Benti i Argjinaturës dhe që lidh dhe zonën turistike të Velipojës, ndërsa në qendër të fshatit Torovicë në të dy anët të rrugës janë ngritur trotuare, si dhe është bërë ndriçimi dhe gjelbërimi i tyre. Demokracia këne i këtë s'ka më kush pun, as dorën të veshtë e tashtë. Ta shpalë më nërës për një kështë që e kanë bo. Ta është dështë, të ndështë me arë, me më zanë në, ta në tërë atje në lejë, më me pakuaj 10.000 lektë. Se sërë ke shëferin në gjëjdojnë, gropa të rëtë gjëmë. Po prapë mirë falë më nërës që e kanë bo, me esë njerëzë, si njerëzën. Duke të sa dikush të ashtu. Unë jam banor i këti vendit të 60 vjetë. Edhe rruga që në bëllë për dërësht për deri të ashtia kanë bëhë mirë shumë. Kjo është kryesoria. Për ma mirë në kosë është. Se ka qënë të në gropa, ka qënë për zotën, bashkë kanë vuj për zotën, ta është kanë vuj njërës për me makinët ti që të shkajtë. Dash për Shkodër, dash për Lezhë. Si që dini jo, kjo rrugë ka keni shumë e keqe për makinat dhe për banorët. Faleminderit që e bëtë këtë rrugë të bukur. Ky investim është pritur mjaft mirë nga banorët e zonës, të cilët thonë se në këtë rrugë nuk ishte investuar prej 3 dekadash. Rruga Torovicës ka kushtuar 316 milion lekë. Investim ky që pritet të ndihmojë edhe sektorin e buqësisë, pasi fermerët do ta kenë më të lehtë nxjerrjen prodhimeve të tyre në treg.